antarët e komisionit për krahje të vazhdueshme. Unë do mbyll këtu se nuk keni ardhur me ndëgju mu. Keni ardhur me ndëgju falsit tanë, prandaj pa humbur fjala për kryetarin e komisionit, zonin Krasniq. Faleminderit, nderuar ambasador e Francës, zonja Marie Christine Buta, nderuar ambasador i Zyrës së Veriut Sofie Spinjak, të nderuar Krismas, ju dëshiroj mirësinë e kryetarit generales të Komisionit për Integrim Evropian. Tryeza sot më është vazhdimësi e përpjekjeve të Komisionit për Integrim Evropian në bashkëpunim me shoqërinë civile të intensifikojmë komunikimin e procesit integrues të vendit. Kosova është me fakt që gëzon mbështetje unanime të qytetarëve për procesin integrues të vendit, pothuajse çdo sondazh në përkrahje të qytetarëve të Kosovës kemi gjithmonë mbi 90% të antarësimit tonë në BE. E vjedhimisht, ky unanimitet qytetarë reflektohet edhe nga kohezioni politik të gjitha partive politike në vend, në agjendës evropiane. Besoj se gjithë spektri politik në vend ka dëshmuar për pushimin e tij për reforma në rrugën tonë evropiane, nga ngritja e gjykatës kushtetuese deri tek mbështetja e dialogut. Vendimet në rrugën tona integruese nuk janë të lehta dhe popullore, janë çdo herë në dobi të ardhmës të qytetarëve tonë. Së fundi kemi vështuar edhe 14 vite të pavarësisë. Arritja e Kosovës në këto 14 vite ka dëshmuar se Kosova është projekt më i suksesshëm ndërkombëtar i shëndetësimit në historinë moderne. Zgjedhjet e fundit parlamentare dhe lokale kanë dëshmuar se cilën është kryqëzimi të demokracisë në Kosovë. Arritjet historike, sportive dhe artistike të të rinjve tanë në botë janë shembull potencial të jashtëzakonshëm të vendit tonë. Dhe këto arritje nuk janë vetëm tona, këto arritje janë të përbashkëta të gjithë miqve dhe aleatëve të Kosovës. Procesi integrues i vendit ka avancuar ndjeshëm viteve të fundit. Marrëveshja stabilizim asociimit ka vendosur përcaktimin strategjik të Kosovës për antarësimin në BE. E kuptoj se mungesa e liberalizimit të vizave është dëshpëruese për shumicën e qytetarëve të vendit tonë, por jam shumë optimiste, duhet të jemi krenar me punën dhe angazhimin e institucioneve tona gjatë viteve të fundit në plotësimin dhe përmbushjen e kërkesave për liberalizimin e vizave. Tani në fund të procesit nuk duhet të humbim shpresën, përkundrase duhet të intensifikojmë përpjekjet tona në bashkëpunim me aleatët tonë dhe të japim fund izolimit të qytetarëve të Kosovës. Me fjalë tjera, nuk është koha për pesimizëm, është koha për optimizëm, nuk është koha për pajësime, por është koha për bashkëpunim me aleatët tonë evropian. Është e qartë se dialogu me Serbinë ka një rëndësi të veçantë për avancimin e rrugës evropiane të vendit tonë. Kjo është nënvizuar qartë edhe në konkluzionet e fundit të Këshillit të BE-s në Ballkanin Perëndimor. Në këtë drejtim, konsideroj se institucionet tona duhet të tregojnë pjekurinë dhe guximin e nevojshëm për arritjen e kompromiseve të vështira në kuadër të dialogut me Serbinë, në përputhje gjithmonë me letën e presidentit Biden dhe sekretarit Blinken. Vendimet paranesh nuk janë të lehta dhe popullore, por janë të drejta dhe të domosdoshme. Në këtë rrugë nuk do të jemi të vetmuar, gjithmonë në krah tonë janë edhe aleatët e vendit tonë. Në këtë kuptim, Presidenca Franceze e Këshillit dhe Bashkimit Evropian është një mundësi ideale për avancimin e rrugës evropiane të Kosovës, sidoqoftë, para se të kërkojmë ndihmë nga të tjerë, duhet të ndihmojmë vetvetes. Unë jam e bindur se nëse gjatë këtyre 6 muajve vendi ynë bën progres të ndjeshëm në sundimin e ligjit të dialogut me Serbinë, atëherë do të krijojmë vetëna të favorshme për avancimin e rrugës tonë evropiane. Pra pa progres në këto dy fusha nuk është reale që të presim çdo herë nga miqët tonë evropian. Unë mund të flasë në emër të Komisionit për Integrim Evropian dhe konfirmoj se ne çdo herë jemi të mbështetës dhe gardian të procesit të integrues për te orientimeve tona partiake si deputet dhe antar të Komisionit. Atëherë të nderuar, qëllimi primar i kësaj tryeze është të dëgjojmë prioritetet e pritjet e Francës në presidencën e saj të Këshillit dhe Bashkimit Evropian dhe me shumë kënaqësi ka kaluar fjalën ambasadores së Francës, zonjës Marie Christine Buta. Nderuar ambasadore, fjala është për ju. Thank you, Mrs. President. Dear Mrs. Krasniqi, dear Ambassador Sinyog, dear Mr. Shasha, dear all. First, I would like to thank the EU Integration Committee and the EPIC Institute for this opportunity to present and discuss flas sot këtu para jush për presidencën franceze të Këshillit të Bashkimit Evropian, prioritetet e kësaj presidence dhe se si kjo do të lidhet me vendet e Ballkanit Perëndimor që nga fillimi i vitit duke pas parasysh agjendën
që ka prezentuar dhe presidenti Macron, Franca ka tash presidencën e radhës të Këshillit të BE-s, që ka për qëllim fuqizimin e kapaciteteve të BE-s dhe trajtimit të sfidave të kohës së sotme. Gjatë kësaj periudhe 6 muajore, do të mundohemi që ta shfaqim vullnetin e Francës që të punojnë me në moto që t'japim përgjigje kolektive dhe unanime në aspektin e digitalizimit dhe tranzicionit ekologjik për shembull. Këto mund të arrijen me duke pas bashkëpunim brenda BE-s. 19th January and before in the press conference of Duke marrë parasysh atë se çfarë është në 9 dhjetor të vitit 2021, zoti Macron i ka theksu prioritete do të thotë presidencës franceze, duke thënë që edhe vendet e Ballkanit Perëndimor janë të rëndësishëm për vetë BE-n dhe presidencën franceze të Këshillit të Bashkimit Evropian. Ilustrimi më i miri i rëndësisë të agjendës së presidencës franceze është konferenca për Ballkanin Perëndimor që do të mbahet në qershor. Me këtë konferencë do të fokusohemi në tema që janë të rëndësishme për rajonin, që është siguria, ambienti, rinia dhe procesi i pajtimit. Programi i kësaj konference dhe modalitetet e konferencës janë në përgatitje sipër. Do të ketë pjesëmarrës të krerëve shtetëror, shoqërisë civile e kështu me radhë. Ka dhe prioritetet tjera të agjendës presidencës franceze, siç është edhe çështja e ndryshimeve klimatike, çështje ndërkulturore, siç e dini, Franca është shumë aktive në agjendën ndërkombëtare që ka të bëjë me zvoglimin e emetimit të gazrave dhe mbrojtjen e ambientit. Po akoma shumë duhet bëhet në këtë fushë në nivelin evropian, kontinenti është, domethënë Franca është ajo që po mundohet ta ketë një klimë neutrale deri në vit, duke e mbështet themellimin, krijimin e kornizave të ndryshme ligjore dhe për të koordinuar të gjitha politikat në fushën e ndryshimeve klimatike, siç është promovimi i rishikimit të direktivës 2008 në mbrojtjen e ambientit, për të krijuar më shumë ligje që janë të cilat nuk lejojnë keq përdorimin e ambientit. Pastaj kemi edhe modifikimin e ligjit që ka të bëjë edhe me krijimin e shoqërive të thelbërta. Një mas tjetër ka të bëjë edhe me krijimin e mekanizmave për zvoglimin e karbonit, dioksidit të karbonit. Modalitetet akoma janë subjekti i debateve. Ideja është që të vendosen taksa shtesë tek kompani të cilat nuk e respektojnë legjislacionin e BE-s që lidhet me ambientin. Do të jetë shumë e rëndësishme, domethënë mbrojtja e ambientit. Duhet krijuar kushte të favorshme për shtetet të cilat kanë marrëveshje me BE-n, duke sa i përket marrëveshjeve me BE-n për zvoglimin e dioksidit të karbonit, domethënë këto marrëveshje janë shumë të rëndësishme dhe trajtohen me prioritet. Duhet të mbrohen. Jemi të përkushtuar për rishikimin e legjislacionit që ka të bëjë edhe me impaktin e gjeografik.
Pra, kemi, domethënë, një përpara një rishikim të një numri të konstiturueshëm të ligjeve për temat që i përmenda. Këtë 6 mujor dëshirojmë që të merremi edhe me produktet jo bujqësore në mënyrë që të mbrojmë dhe promovojmë sektorët alternativ në fushën e produkteve jo bujqësore. Pastaj kemi edhe mbrojtjen e pronës intelektuale dhe ligji në këtë fushë akoma nuk është duke u zbatuar në Kosovë. Shpresojmë që të përmirësohet situata në këtë fushë. Është e nevojshme, domethënë, kemi edhe diplomaci në fushën e ekonomisë, ambasada ime është duke shikuar shumë afër situatën në Kosovë dhe jemi të kënaqur që ka qëndrueshmëri në zhvillimin e pikave të cilat I përmenda. Pastaj kemi të bëjmë edhe me digitalizimin. Teknologjia digjitale është shumë e rëndësishme dhe është dëshmuar që është shumë e rëndësishme për të gjitha shtetet. Duhet, domethënë, ta zhvillojmë këtë fushë edhe më tej. Franca është e gatshme që ta bëjë, domethënë, Evropën digjitale dhe ta promovojë integrimin e tregut digital. Me fjalë të tjera, ambicia jonë është që ta promovojmë, domethënë, digitalizimin dhe mbrojtjen me duke, domethënë, e mbrojt duke e zbatuar edhe ligjin për konkurrencë. Franca, domethënë, në masë të madhe I kushton rëndësi fushës së digitalizimit. Dy ligje të rëndësishme do të mbrojnë ofruesit digital evropian, siç është ligji për shërbime digjitale, në mënyrë që të mos krijohen, domethënë, monopole të gjigantëve që ofrojnë shërbime digjitale dhe të krijojnë platforma sipas nevojës. Është shumë e rëndësishme që të krijohen kompani, që digitalizimi të hapet në masë të madhe. Kjo duhet të ndodhë edhe në vendet e Ballkanit perëndimor. Kosova ka filluar, domethënë, të hudh hapat e parë në fushën e digitalizimit. Përket edhe zvogëlimit të ndikimeve klimatike, dëshiroj të theksoj që digitalizimi duhet të bëhet në mënyrë sensitive, duke pasur çdo herë parazysh edhe mbrojtjen domethënë e klimës. Digitalizimi deri në vitin 2024 duhet të jetë I përhapur dhe duhet të zbatohet në mënyrë të mençur dhe që mund të matet. Dua ta përmend edhe rëndësinë që Presidenca Franceze do ta luajë një rol të agentit unifikues dhe do të merret gjithashtu edhe me promovimin e të drejtave të grave dhe pagesës punëtorëve që kryejnë punë të njëjtë. Ne dëshirojmë që ta kemi një Evropë të bashkuar, mirë po, 500,000 dëshirojmë që ta luajmë edhe një rol bashkues
To conclude, the promotion of this Promovimi I çështjeve që I përmenda përfshin edhe zbatimin E ligjeve që kërkojnë edhe ndryshime të ndryshme në nivel politik dhe ligjvënës. Është një proces sadopak kompleks, mirë po, presidenca franceze është e vendosur që të ofroj mjetet e nevojshme në mënyrë që të miren të gjitha hapat e nevojshme dhe të duhur. Vendet e Ballkanit Perëndimor janë duke u ballafaqësuar me shumë sfida dhe ne dëshirojmë që Kosova të mbetet, më thonë, një forcë udhëheqëse e rajonit. Pres me kënaqësi që t'ju përgjigjem çdo pyetje që do e keni. Ju faleminderit shumë. Faleminderit ambasadore. Ky prezantim kornizoi atë diskutimin e përgjithshëm mbi shtyllat kryesore të presidencës franceze të Këshillit Bashkimit Evropian. Pra gjërat sikur që është tranzicioni digjital, tranzicioni I gjelbërt dhe ekologjik, I cili nga le të themi ky fjalor abstrakt tek neve përkthehet në gjëra konkrete, sikur që është financimi I Bashkimit Evropian, I rehabilitimit të Kosovës si ndotës kryesor, mjedisor në vendin tonë. Pra këtë dimër, sikur çdo dimër tjetër të kaluar, titujt kryesor mediave kanë zënë nivelin ndotje sojre në vend. Dhe falë mbështetjes edhe të Bashkimit Evropian, pas pak kohësh, ajri në Kosovë është shumë më I mirë se sa që ka qenë deri më sot. Tani ky është ai ndikimi praktik I atij fjalorit abstrakt kur themi agjendë gjendë. Siç thash, kjo bëhet e mundur fal fondeve dhe ndihmës nga ana e Bashkimit Evropian, prandaj bie disi e natyrshme që fjalën t'ia kaloj ambasadorit Sunjak, shefit zyrës BE-s në Kosovë. Well, thank you, Demush. Dear Ambassador, dear Marie-Christine, dear Chairperson of the EU Integration Committee, Mrs. Krasniqi, dear participants, I would like to use this opportunity and start with something which is not in my speaking points, and maybe it's also a reflection on what Mrs. Krasniqi mentioned, and this is that I really appreciate that there is this very strong consensus on EU integration of Kosovo, and that all political parties support this process. But I think it's also important that those general declarations of the EU integration support are also then transformed to the concrete activities of this body, this assembly, on the specific legislation acts. And I must admit that we are monitoring, of course, the work of the assembly, and we are concerned with very often lack of quora and sometimes slow progress of some key legislative acts in the assembly. And obviously that also applies to this comprehensive change of election legislation, but also the specific law on the funding of political parties. I think that there need to be kind of one level which is of course again welcomed by us, and this is the general political consensus, but then again this consensus needs to be transformed also to the specific legislative activities and specific laws which needs to be approved to progress on this agenda. But now back to the main topic of this panel.
I think that I would like to start with a very clear message, reconfirmed also by President Macron and the French presidency priorities, and this is the Western Balkans are the priority for the EU. It was again reconfirmed in the last summit in Bordeaux that the future of the region, including Kosovo, lies in the European Union. When presenting the goals of the French presidency, in the European Parliament, President Macron said that Europe cannot turn its back on the Western Balkans. Therefore, all the priorities of the French presidencies are just relevant for Kosovo as they are for the member states. And I also am sure that this June conference would just reconfirm this general statement. But first, priority is obviously the new growth investment model which would aim to reconcile economic development with climate ambition. These two elements are the foundation for Kosovo development and prosperity in the future as well. Kosovo needs high ambitions in those two areas to move forward on its path toward the European Union. In Kosovo, the unreliable energy supply, which is heavily based on coal, remains of concern. We strongly encourage Kosovo to align its priorities to those of the European Union and to stay firm on the decarbonization path and to explore options to diversify the energy supplies. This is even more important now when we are also facing the crisis in the Eastern Europe. Kosovo needs to step up this political commitment to address the environmental degradation and climate change challenges, also in the view of meeting the green agenda for Western Balkans. People in Kosovo deserve affordable and reliable access to clean energy. The risks and costs of not transitioning to clean energy for the people, for the environment, investment, jobs, creation and economy in general are and will be enormous. The EU will support Kosovo in this transition. The EU has proposed the economic and investment plan, green agenda for the Western Balkans and common regional market initiatives which aim to mobilize up to 30 billion euro for the region. The EU initiatives will make the region more competitive through sustainable transport and energy connectivity, unleash its economic potential and expand regional economic cooperation. These initiatives are to invest in a new growth model for Kosovo. Through these investments, we are working together to address the greatest societal transformation of our times, green transition and digitalization. These resources will bring forward more sustainable, green, digital and people-focused growth, benefiting the region, Kosovo and Europe. It aligns with other two priorities of the French presidency, youth and digital. Kosovo is a young society. This society deserves opportunities to grow and thrive, have equal access to quality education and have decent and well-paid jobs. All EU investments have a common goal that underpins a French presidency priority for the Western Balkans. That is to bring the region and Kosovo forward on its European path. The last issue that I would like to mention is the priority of the human-sized Europe. That also safeguards rule of law and protects European values. Kosovo has shown its commitment to the rule of law. The government and Parliament adopted its first ever rule of law strategy to tackle the challenges, rolled out an electronic case management system to reduce the backlog of cases, and set up a central criminal record system with nearly all cases and convicted person entered into the system. The EU will continue to support Kosovo to improve the effectiveness and implementation of the existing tools and mechanisms to ensure integrity in the judiciary. The compliance of reforms in the justice sector with European standards, as formulated by the Venice Commission, is key to a positive record on the Kosovo's path to the European Union. Protection, promotion and fulfillment of human rights are European values and as such are high on our political agenda. Kosovo has a good legal framework to ensure these values. It still needs to make sure that these are effectively implemented on all levels. I can summarize the priorities of the French presidency with 3 words:
climate, social, digital. These three priorities are equally important for Kosovo as we are discussing today. The fact that the EU, French presidency and Kosovo share concerns and priorities shows once again how close Kosovo is to the European Union, how strong its ties to Europe are, and how close the vision of its future is to that of the European Union. The Europe we want is the Europe of investment, values, youth, culture and health. Kosovo that people want fits into this model. Thank you very much. Faleminderit ambasador. Këtu përfundon pjesa e hapur e takimit. Pjesa e dytë do jetë mbyllur. Faleminderit mediat për përcjelljen e kësaj pjese të takimit për bashkëpunimin e vazhdueshëm. Do presim ca minuta derisa